Shqipëria po përballet me eksodin më të madh të punonjësve të shëndetësisë. Çdo vit 150.000 mjek të rinj dhe me përvojë largohen për të punuar kryesisht në Europë. Urdhri i mjekut, institucioni që lëshon certifikatën e sjelljes, tregon se vetëm në 3 vitet e fundit kanë lënë shërbimin shëndetësor rreth 500 mjek nga 6000 që janë në të gjithë sistemin. Gjermania është shteti më i pëlqyer dhe me numrin më të lartë të mjekëve shqiptar jashtë vendit. Një të gjitha diplomat, të gjitha certifikatat e kualifikimit, me kërkesën e vetme për të njohur gjuhën gjermane me shkrim dhe të folur në nivele të mira. Vetëm në Gjermani punojnë rreth 520 mjek shqiptar deri tani. Po ashtu janë edhe në vende të tjera, në Itali, deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Angli. Pagesat e larta të mjekëve jashtë vendit nuk janë arsyeja e vetme e boshatisjes së spitaleve në Shqipëri. Jo vetëm vlerësimi material, por si pas studiusve, janë mjekët duan kushtet të mira për të bërë mjekësi të mirë. Për balë kse krize me ndjeshme në rethe, Ministria e Shëndecis po plocon mungesat me mjek nga Tirana, si dhe duke aplikuar programe stimuluese. Janë më shumë se 130 mjek që janë punësuar në spitalet bashkiake dhe në spitalet rajonale, duke plotësuar atë vakum që ishte krijuar nga mungesa e specializimeve për shumë vite, por sigurisht të dy programet, edhe programi i bonusit, edhe programi i patronazhit, vijojnë të jenë dhe të zbatohen në këto spitale, sidomos në spitale bashkiake, të cilat ende ka mungesa. E ndërsa gjermanishtja po bëhet gjua me kërkuar nga studentët e mjekësisë, për ata që duan të punojnë këtu, duhet aplikojnë brenda datës 15 qershor në portalin Mjek për Shqiprinë.